Besart Berisha po mahnit gjithnjë dhe më shumë me formën e tij sportive në kampionatin australian. Futbollisti kosovar, i cili ka qenë pjesë e kombëtarisë shqiptare të futbollit, ka shënuar sërish gol në këtë kampionat, duke qenë protagonist absolut në fitoren e radhës të skuadrës së tij Brisbane Roar në transfer 0-2 kundër Wellington Phoenix. Berisha ka hapur serinë e golave për Brisbane në minutën e 42 të pjesës parë përpara se Nichols të vulosë fitoren 0-2 të Brisbane në minutën e 80. Duhet theksuar se goli Besart Berishës ka qenë një kryevepër. Një pasim i dhënë nga njëri prej lojtarëve të Brisbane, thuajse nga mezi i fushës, është frizuar më së miri nga sulmuesi shqiptar, i cili ka goditur fëdorim thënë me të majtën, duke mposhtur portierin vendas. Nuk ka dyshim që ky ishte një nga golat më të bukur në këtë sezon të kampionatit australian për Besart Berishën, i cili në total në 21 ndeshje në këtë kampionat me fanelen e Brisbane ka shënuar 13 gola, duke qenë dërgolshënuesit më të mirë, e duke i lëshuar një tjetër sinjal trajnerit të kombëtarës shqiptare Gjani Debiazi, se ai është gati për të rikthyer në kombëtare. Ndërkohë ekipi i Berishës Brisbane është ngjitur në vendin e dytë në renditje me 35 pikë, 5 më pak se sa Central Coast.